Me dhërim të thellë, lajmërojmë komunitetin shqiptar se në datën 18 gusht 2021 ndroi jetë Dod Gjergji Kalaj, I lindur në pikal të Malësisë me 19 gusht 1938. Ngushëllimet për të ndjerin Dod, familja I pranon në shtëpinë mortore, Vuçë Kalkatera, 25 mal dhe Vandajk, prej orës 2 pasdite deri në orën 9 të mbrëmjes, ditën e diel me 22 gusht, ndërsa mesha e dritës për të ndjerin do tjetë të hënën në orën 10 në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills, dhe varrimi do të bëhet me njerë pas meshës në varezat Resurrection Cemetery në 17 mal dhe Garfield. Të pikëlluarit vëllezrit Pashku, Luca, Zefi, motrat Djelusha, Elula, Bijat, Katrina, Nipi, Luka dhe mbar familja e ujk dushit. Shpirti ti pushoft në paqë.